Në javën e 4 të luftimeve në Ukrainë, akuzat për krime lufte janë bërë edhe më të shpeshta. Gjatë natës së të shtunës, përfaqësuesit e Kievit kanë akuzuar se është bombarduar një shkollë në qytetin e Mariupolit, ku ishin strehuar rreth 400 persona, me syre një numër i madh grash, të moshuara dhe fëmijë. Madje në deklaratën për mediat, shtohet se nën rënoja deri në mëngjes ka pasur shumë trupa. Tashmë në këtë qytet që prej ditësh është i rrethuar, qëndrojnë mbi 300.000 persona, ndërsa një pjesë e madhe kanë arritur të largohen. Presidenti i Ukrainas, Volodymyr Zelensky, tha të dielën se rrethimi i Mariupolit përfshin krime lufte të kryera nga forcat ruse. Ai cilësoi sulmet si akte terrori që do të mbahen mend për shekuj me radhë. Përmes një videomesazhi të postuar në orët e para të së dielës, Zelensky tha se Mariupoli do të mbahet mend në histori si shembulli i krimeve të luftës. Tja bësh këtë një qyteti paqësor, atë që pushtuesit e bën, është terror që do të mbahet mend për shekuj me radhë, ka thënë ai. Duke folur mbi negociatat, presidenti i Ukrainës shtoi se ato nuk janë as të thjeshta as të këndshme, por janë të nevojshme. Rusia ka nisur pushtimin e paprovokuar të Ukrainës më 24 shkurt, që atëherë Perëndimi ka vendosur sanksione të ashpra ndaj Moskës.